Sali Berishës dhe Jamar Bërmaltezi, si të pandehur për aferën Partizani, janë bashkuar një ditë më vonë dhe dy të tjerë. Ortakëve të Jamar Bërmaltezi në ndërtimin e kullave në ish kompleksin Partizani, ku fitoi të paktën 5.4 milion euro. Fatmir Bektashi dhe Gjimi Begea si janë komunikuar zyrtarisht akuzat. Bektashi do të përgjigjet për akuzën e korrupsionit aktiv dhe pastrim parash, ndërsa Begea për pastrim parash. Dy prokurorët e Dosit, Arben Kraja dhe Enkleda Milonaj, u thirrën sot dy të akuzuarit e tjerë, ndërsa hetimet vijojnë. Gjimi Begea ka qenë pjesë e hetimeve, por pa masë sigurie, ndërsa Fatmir Bektashi është hetuar në masën e sigurisë detyrim paraqitje. Begea dhe Bektashi kanë qenë aksioner në kompaninë Homeplan, së bashku me Jamar Bërmaltezi në dhëndrën e ish kryeministrit Sali Berisha. Bektashi nga ana tjetër është edhe investitor si ndërtues i kullave në ish kompleksin Partizani. Vetë Maltezi, dhëndër ish kryeministrit Sali Berisha dhe Gjimi Begea rezultojnë të kenë qenë pronar në hije me 60% të aksioneve në kompaninë e ndërtimit Homeplan, që ngriti 19 kulla banimi tek fusha ish kompleksit Partizani. Dy personat sipas SPAK kishin lidhur një marrëveshje verbale me biznesmenin Fatmir Bektashi dhe përfitimet financiare nga Homeplan i merrnin përmes llogarive të dividendit, eurot ose lekët merrnin kesh dhe përmes transaksioneve bankare. Një ditë më parë SPAK i komunikoi akuzat ish kryeministrit Berisha dhe dhëndrit të tij Jamar Bërmaltezi. Berisha u mori pandehur për herë të parë gjatë 30 viteve në jetën politike për akuzën e korrupsionit pasiv, ndërsa dhëndri i tij do të përgjigjet për korrupsion pasiv dhe pastrim parash. Të dyve u dorëzua një dosje me 500 faqe pas hetimeve disa vjeçare të prokurorisë. Tashmë prokuroria është në pritje të kundërshtimeve të avokatëve të pandehurve, ndërsa më pas do të vendosë për dërgimin e dosjes në gjyq për të kaluar në seancën paraprake. Hetimi për privatizimin e kompleksit sportiv Partizani ka nisur në vitin 2020 pas një kallëzimi të bërë nga deputeti i Partisë Socialiste Tauland Balla, ndërsa në tetor 2023 SPAK dërgoi në gjykat kërkesën për vendosjen e masave të sigurisë. Konfirmimi i akuzës për korrupsion pasiv për ish kryeministrin do të thotë se hetimi pasuror do të vazhdojë dhe në fund të hetimit do të vendoset nëse do të ndahet në fraksion. Në rast se Berisha dënohet nga gjykata, atëherë pasuria e tij mund të konfiskohet.